Presidenti Vladimir Putin ka paralajmëruar shtetet që kundërshtojnë sulmet ruse në Ukrainë të mos e përkeqësojnë situatën duke vendosur më shumë sanksione ndaj vendit të tij. Presidenti rus tha gjatë takimit qeveritar të transmetuar në kanalin e lajmeve Russia 24 se ne nuk kemi qëllime të këqija kundër fqinjve tan. Putin thekson se qeveria e tij nuk e shet të nevojshme që fqinjet të ndërmarrin veprimet më tejshme, gjë që sipas tij do t'i përkeqësojë marrëdhëniet mes tyre. Unë mendoj se të gjithë duhet të mendojnë se si të normalizojnë marrëdhëniet, të bashkëpunojnë normalisht dhe të zhvillojnë marrëdhëniet normalisht, shtoi ai. Paralajmërimi i Putin erdhi vetëm pak para mbledhjes së ministrave të jashtëm të NATO-s në Bruksel. Kreu i Kremlinit përsëriti gjithashtu pretendimin e tij të mëparshëm se të gjitha veprimet e ndërmarra nga ushtria ruse ndaj Ukrainës kanë ardhur si përgjigje të disa veprimeve jo miqësore kundër Federatës Ruse. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.